Mirë mbrëma dhe mirë se ju gjemë shikues të nderuar edhe me emisionin e sot të Mprovita, i cili si zakonisht dhe realizohet drejt për drejt. Sonte në studio bashkë me ne dhe me ju, doktor Halit Sejfuli, internist dhe shumë, shumë shpejt kardiolog në Spitalin Klinik të Tetovës, gjithashtu i angazhuar edhe në COVID qendrën pranë këti Spitali Klinik. Doktor, fillimisht faleminderit që ndatë kohë. Erdhët sonte këtu për ne, për shikuesit e Provitës, për t'i ndarë ca informacione, sidomos rreth gjendjes me COVID-19 në Tetovë, tim se Tetova tashmë është një nga qytetet me mjaft të prekur, dhe më thënë, me virusin korona, por gjithsesi e pam të rrugës që të dime dhe se si po trajtohen pacientët në COVID-qendrën, e cila funksionon, dhe më thënë, edhe zyrtarisht tashmë në Spitalin Klinik të Tetovës. Së pari, faleminderit për ftesën. Kam derin, kam respektin të jem pjesë e televizionit të ujë dhe emisionit që jep kontribut një kohë ma gjatë për shëndetin e popullsisë tonë. Si që dim të gjithë, që jemi të informuar, më thënë, në baza ditore edhe nga anë e ministrisë, po edhe nga anë kolegve tjerë, është një epidemi që po arrin kulmet e fazës dytë, e cila pritet të vazhdoj edhe një periudhë. Lutemi të gjithë që sa më shpejt të tejkalohet. Personeli mjekësor është në shërbim pacientëve gjithmonë, si në vendet tjera, po ashtu edhe në Tetovë. Ne bëjmë maksimumin tonë në pjesën e trajtimit edhe kujdesin ndaj pacientëve, po gjithsesi edhe pacientët, edhe të gjithë njerëzit, jo vetëm pacientët ata që janë të smurë, po edhe të tjera, domethënë duhet të bëjnë kujdes për shëndetin e vet, pasi që edhe personeli mjekësor është i lodhur, po edhe friga më e madhe nuk është puna e trajtimit, po është puna e mbingarkesës të sistemit shëndetësor në aspekt që një dit të vim në një gjendje ku nuk do të mund të shërbem të gjithë ata që kanë një nevojë. Për momentin, të gjithë pacientët po shërbehen, dhe për të gjithë pacientët kujdesi është maksimal. Rregull, ne do të ndalemi në aspektin e trajtimit dhe mënyrën e trajtimit të këtyre pacienteve, doktor, por deshta edhe nga këndvështrimi juaj si një shumë shpejt tham kardiolog, nëse nuk gavoj pas 6 muajve, edhe do të specializon, po me gjithat ju jeni pjesë e pandare ekipit të Spitalit Klinik të Tetovës, që kuru paraqit, do me thënë, COVID-19. Në këtë kontekst, besoj se kisha dashti dëgjoj edhe njerë ca informacione rreth tashmë simptomeve të njohura, por dita ditës po shtohet disi numri i këtyre simptomave, i këtyre shenjave. Dita ditës ekspertët tregojnë se ndoshta një nga simptomat mund tjetë edhe shkuqja e lëkurës, ndo një ndryshim në lëkur, pastaj koagullimi i gjakut, e kështu me rallë. Dëmë thënë, ju rastisht zgjodhëm sonte që të trajtojmë temën smundjet kardiovaskulare dhe COVID-19, ose pse të mos ndalemi gjithsesi edhe në parandalimin e këtyre pasojave, sidomos për këta persona që janë me smundje kronike interne, do të thotë vetëm me smundje kardiovaskulare. Simptomat e përgjithshme, dëmë thënë, veshme janë të njohë. Ato kategorizohen, nuk janë të gjithë pacientët me simptoma të randa. Kemi edhe në pas simptoma, kemi edhe pas simptoma, kemi në më thëmë pacientë që janë pozitiv, po janë pas simptoma, po kemi edhe pacientë që janë me simptoma, po ka njëherë dhe testi është negativ. Ka njëherë kjo kryon një huti, me gjithë dhe gjdo metod mjekësore ka një sensitivitet edhe një pjesë specifike, jo gjdo test imbulon të gjithë pacientët, jo të gjithë pacientët janë të detektuar për një lojtë testet. Kjo nuk vëlem vetëm për testet e COVID-it, po kjo vëlem për të gjitha testet mjekësore. Simptomat ndahen nga më të leta, më të thjesht, ashtu si që kemi dëgjuar, shumë shpesh, po nuk është keqe dhe të përsërite, por është se kjo është një gjendje që po vazhdonë. Dhe jo të gjithë janë të preku. Dhe jo si do mos tani kur e dim që kemi edhe virus të gripit, ja, po kemi shumë persona që janë. Është shumë e vështirë të bëjmë një diferencim ndërmjet simptomave të gripit sezonal nga njëherë dhe simptomave të COVID-19. Vetëm për arsye e thjeshta që thamë më herë, se jo të gjithë pacientët me COVID-19 përfundojnë në gjendje të rëndë me respiratore ose me gjendje të tjera. Sipas informacioneve të fundit, zakonisht informacionet, domethënë tash vijnë nga pjesa e shkencëtarëve kinesë, ku është atje më herët edhe më shumë studime janë kryer. Po kohës fundit edhe nga ato evropiane dhe amerikane, domethënë vetëm një 2% i pacientëve mund të përfundojnë keq nga pjesa e virusit. Jo, më thonë, parafrasisht 80% e pacientëve kalojnë me simptoma të lehta ose me simptoma të mesme. Mirë po, asnjëherë nuk dihet kush si do të përfundon. Më thonë, nuk ka një garanci se një pacient do të jetë me simptoma të lehta
ose një pacient që ka smundje të tjera bashkërënduese, mund të kaloj më rënd ose më lehtë. Është një moment, është një smundje pikë së pari, një gjendje për të cilën e re, për të cilën ka akoma vazhdojnë studimet edhe hulumtimet. Nuk ka akoma, domethënë, një udhëzim të përgjithshëm se çfarë pritet ose çfarë nuk pritet. Simptomat e lehta i dim të gjithë, domethënë një simptom që mund të na asociojë më tepër është temperatura, paraqitja e temperaturës, megjithatë në këtë fazë, domethënë vjeshtës edhe dimrit, temperatura paraqitet edhe te gripi sezonal. Humbje e shijes, humbje e nuhatjes, ato janë simptoma shumë subjektiv, domethënë që pacienti mund t'i hetoj, po nuk do të thotë. Se ka raste kemi dëgjuar kur edhe shumë pacientë që kanë kaluar COVID-19 ose kanë qenë prekur, nuk kanë pas probleme nuhatjen ose me nuhatjen ose me shijen. Para të cka se nuk është një simptom, domethënë që është specifik, shumë specifik. Ka një, domethënë ndryshon pak nga viruset e tjerë, po nuk është shumë specifik. Këto janë simptomat pak më të lehta, mund të ketë një koll të thatë. Gjithsesi, simptomat më të rënda fillojnë atëherë kur kemi pengesat frymarrjes, që në aspektin mjekësor më thonë ka term që quhet dispne, për arsye se COVID-19 në aspektin primar është smundje e sistemit respirator. Megjithse, nga hulumtimet, ato që mund të shifen tash nëpër internet, ka edhe studime që e drejtojnë COVID-in në një smundje, në një grup smundjeve të sistemit të qarkullimit të gjakut, pasi që është dëvërtetu se ka shumë edhe efektet të tjera. Doktor, falë të ndërprej, ju do vazhdoni për efektet kardiovaskulare. Përmendet internetin, nga njëra anë, për shembull edhe mjaftë qytetarë lexojnë internet, lloj-lloj teori, por ju jeni mjek, do me dhëmë përveç atyre gjërave që i lexoni në internet, ju keni përvojë edhe me tretimin e pacientëve me COVID. Do të thotë, a keni edhe raste kur për shembull tani të flasim për aty ku punoni apo jo? Se datje nuk është. Interneti është një, domethënë është një, të themi shkurt, një fushë pa përpunuar, domethënë aty ke informacione nga lloje të ndryshme. Mirë po, gjithmonë ne do të udhëheqemi nga aspekti objektiv. Më thënë, ti marim informacionet nga burimet të saktave të sigurta. Jo, gjdo informacion është informacion i sakt. Më thënë, gjithë bota po lufton, përveç me pandemi, po lufton edhe me lajmet e rejshme dhe informacionet e rejshme që plasohen dhe publikohen në përmjet rjetëve sociale, që shkaktojnë huti në pik të parë që është dëm për pacientin, po që pastaj shkakton edhe problem për personelin mjekësor. Përse se shkakton huti të mënyra e identifikimi simptomeve. Më thënë, jo gjdo herë nga njëherë dhe simptomet e kanë edhe atë paraqitja simptomeve, më thënë, është një moment gjithsesi subjektiv. Edhe nga njëherë pacientët i përshkruajnë ato që lexojnë, i përshkruajnë vetë vetës, që nuk është reale. Një moment është nuk është reale. Para duhet, më thënë, gjithsesi të konsultohemi me mjekun. Mburoja e parë dhe ato, domethënë, që kanë dhënë një kontribut shumë të madh në këtë periudhë janë mjekët tanë, që një barë shumë e madhe e kujdesit ndaj shëndetit pacientëve. Ja keni lënë atyre. Ura, hisja atyre. Jo, është vërtet se mjekët shumë raste po duhet të ndjekin, domethënë, në shtëpi, në ordinanca për shkakun më pak, po me thirrje telefonike, me ndjekje të përditshme, po edhe është një problem tjetër se ata ballafaqohen, domethënë, në mënyrë direkte me pacientët e tyre, se pacienti që ka simptome, normal se do të drejtohet tek pikë së pari do të drejtohet tek mjeku. Por edhe sistemi më lart, do të thonë sistemi i shëndetësisë sekundare dhe edhe terciare, gjithsesi se është i ngarkuar. Ne të gjithë jemi në një lloj të shtrëngatës, të stresit, por se gjithmonë pacientët me simptome më të rënda do të drejtohen institucioneve shëndetësore. Edhe pacientët që janë më rënd përfundojnë në institucionet shëndetësore sekundare. Parës ju ndërpreva, ishit duke shpjeguar për efektet në sistemin kardiovaskular. Thatë, tem për cilën edhe vendosëm që më gjërësisht të trajtojmë, nga jo që jam laike apo jo, shpesherë dëgjoj mjekët të cilët theksojnë se ndryshon edhe pasqyra e gjakut, por në një mënyrë për cilën, do me thënë, ne ndoshta nuk e kapim dhe nuk mund të kuptojnë, po me gjithat, besoj se ju do na e shqaroni se qëfar pëndodhë dhe në cilat raste mund për mes një pasqyre të gjakut ose diferenciale, si që thoni ju, të mësojmë se ndoshta nuk kemi të bëjmë me COVID-19, por thjesht kemi të bëjmë me ndonjë grip apo me ndonjë bakterje, sa që edhe vetë stina e vjeshtës apo jo.
Sjell me vete një sër probleme tjera. Në bazë të, domethënë gjithmonë I referohemi burimeve ose guidelines-eve, udhëzimeve që vijnë nga shoqatat evropiane amerikane. Ekzistojnë virusi, domethënë shkakton ndryshime në pasqyrën e gjakut, të themi thjesht. Këto ndryshime vijnë mekanizma të ndryshëm molekular, po që domethënë për momentin nuk është më e rëndësishme, kemi momentin tjetër të shohim se çfarë ndodh me pasqyrën e gjakut të një pacienti. Gjithsesi se një pacient kur do t'i drejtohet mjekut, puna e parë që do të bën mjeku pas ekzaminimit të parë klinik, ekzaminimit të dorës së parë, do t'i gjithsesi se do t'i preferonte një pasqyrë gjaku. Tash në pasqyrën e gjakut ka një moment të një, domethënë këto që themi I bazojmë në një shumicë të pacientëve, jo në të gjithë pacientët para kitën ndryshime të njëjta. Dhe nga përvoja me menjas apo jo, edhe keni trajtuar po, dhe po trajtoni pacientët. Dhe kemi kontakt domethënë me pacientë që janë me këtë sëmundje virusale. Momentin e parë, domethënë nga pasqyra e gjakut edhe nga pasqyra diferenciale, varehet një rrënjë e leukociteve, të rruzave të bardhë të gjakut. Momenti I dytë, domethënë është rritja e një komponente që quhet C-reactive protein ose CRP. Aty kemi rritje që tregon se ndodh diçka, ndodh ndonjë infekcion, po jo edhe shumë specifik për COVID, edhe shumë analizat të tjera, të cilët janë më specifike, si kur shembull ferritina, ose citokinet, interleukinet, po ata janë, dhe më thonë, në momente që laboratori që mund të kryhen në nivel më të lartë shëndetësor, jo në laboratorin e parë që e bën pacienti, dhe më thonë, në kontakt me mjekun. Ndryshim që mund të në asocioj me gjendje pak më të rëndë, është paraqitja e rritjes dedimerve, gjithsesi dedimerët mund të rriten edhe tek smundjet tjera, Po në rast të paraqitjes simptomave që janë specifike për COVID-19, rritja e dedimerave, më thonë, në bazë të asaj çfarë mund të lexojmë dhe çfarë kemi përvojë me pacient, jep një prognozë më të rëndë për pacientin. Pas sa kohë mund të kemi ndryshim tek didemeret ose ti sharroni popullatës se didemeret, domethënë, mundsojnë ose shkaktojnë koagullimin e gjakut, trashjen e gjakut. Dedimerat Shpjegoj unë se unë mund të bëj. Do më thonë, dedimeret janë një produkt I formimit trombeve. Në fakt, janë një produkt I shkatrimit trombit, luftës që bën organizmi për ti shkatru trombet, për mos më formu trombe. Kështu që dedimeri si element, kur e përmendim, nuk është shkaktari trombozës. Prandaj na e sharoni, po. Do më thonë, dedimeri nuk është shkaktari trombozës, po dedimeri është një rezultat I trombozës. Përderisa ka dedimer të rritur, do të thotë se diku në organizëm krijohet një tromboz. Ose ka një infekcion që shkakton rritjen e dedimereve. Gjithsesi edhe C-reactive protein, do të thonë edhe CRP-ja, është, do të thonë, vlen parafërsisht I njëjti mekanizëm. Është një produkt që tregon se diçka po ndodh në organizëm. Nuk është punë e njerëzve, në përgjithësi pacientëve, të lexojnë dhe ta kenë gajle të themi thjesht punën e laboratorisë, ma ato meren mjekët, të cilët kanë përvoj edhe dinë si ta menagjojnë situatë. Por, kene një parasysh, doktor, se shumë pacient trajtojnë në shtëpi, nuk duan të shkojnë në spital. Kështu, edhe... Ose edhe të mjeku anë paracitën vonë, besoj se këtë e dinë edhe ju, se edhe paracetim në emisiona, thamë... Po, edhe me gajdmajset, jo të gjithë pacientët janë për hospitalizim. Më thonë, më me rëndësi është saturacioni I oksigenit, në fakt sa oksigen ka organizmi, kjo është një metodë shumë e thjeshtë për matje, ka aparatet të quajtura oksimetër, me të cilet matet saturacioni, matet oksigenin e gjakut. Për hospitalizim, në vijet të trasha, po flasë, janë pacientet që kanë rënje më të madhe të oksigenit, të saturacionit, po jo të gjithë pacientet janë për hospitalizim, më thëmë për trajtim në kushte spitalore. Shumica e pacientëve mund të trajtohen, ose gjithmonë trajtimi fillon në kushte shtëpiake. Pikë së pari me izolim, duke u largu prej personave të tjerë, sa është e mundur, duke u largu, edhe fillohet me terapi të cilën e ordinon mjeku am, në fakt, mjeku am fillon me udhëheqjen e pacientit. Pastaj, cila është faza e dytë e trajtimit? Përderisa, e rasteve të leta flasim, po. Do më thonë, rastet e leta, që shkojnë me disa ditë temperaturë, ose që shkojnë me një kol të thatë, ose që shkojnë me humbje të shijes, të nuhatjes, ose që shkojnë me lodhje që zgjatë disa ditë, edhe, do më thonë, pacienti vetë heton se ndihet më mirë, ato përfundojnë, do më thonë, vetëm me tash në shumicë e mjekve, preferojnë antibiotikë,
dhe të cilët jepen në arsye preventive, po nuk do të thotë se do të kryen punën nëse e marrim antibiotikën në kokën tonë, domethënë me qefin tonë, po gjithmonë duhet të kemi konsultim, të kemi mbështetje nga mjeku që na udhëheq. Çfarë duhet të përdorim dhe si duhet të përdorim? Shumica raste për fat të mirë kalojnë edhe në kushte shtëpiake. Tash kemi edhe raste, domethënë kur pacienti thjesht nuk dëshiron të hospitalizohet. Viziton spitalin duket dhe e merr trajtimin 3 herë në ditë, 2 herë në ditë sipas rekomandimeve të mjekut. Si shkon kjo? Po, ka raste zakonisht pacientët që janë me COVID pozitiv, auto izolohen kurse shtëpiake dhe për të marrë terapi duhet domethënë të marrë leje për institucionet përkatëse për ta vizituar spitalin. Kështu që ose me ndihmën e shpejtë, më merr mendja se nuk mund të rrezikon edhe persona të tjerë të cilët duhet ta marrin ta dërgojnë në. Po ndihmë shpejt ka sektor, domethënë tash ka ekipe që i ka përgatit në për këto raste. Megjithatë, ne duhet ta kemi gjithmonë parasysh se nuk duhet të ngarkohemi ndihmës shpejt, veçanërisht në këtë kohë kur ata kanë shumë punë. Do të thonë janë shumë të angazhuar, të gjithë mjekët, të gjithë personeli mjekësor janë shumë i angazhuar. Gjithsesi edhe ndihmë shpejt. Parasysh se duhet të kujdeset jo vetëm me pacientët me COVID-19, pasi që do ta kemi edhe një gjë të qartë se nuk është vetëm COVID-19 smundje. Do thonë nuk është vetëm korona tash për momentin smundje, gjithmonë kemi në smundje të tjera. Gjithmonë ndihmë shpejt duhet të kujdeset edhe pacientët me infarkt. Duhet të kujdeset edhe pacientët që kanë në ndihmë, do thonë ndeshje komunikacioni, ndeshje fatkeqësi. Edhe 700.000, do thonë punë tjera që kanë t'i kryjnë në shërbim të pacientëve. Përderisa pacienti ka simptome të lehta të mesme, mund të kalojë në kushte shtëpiake. Mirë po, kur fillon me simptome të rënda, kur fillon me pengesa në frymëmarrje, kur bjen saturacioni i oksigjenit, atëherë është domosdoshme, është i domosdoshëm hospitalizimi. A nuk është pak vonë, doktor, që në këto simptome tani që po i përmendni, kur kemi, domethënë, probleme frymëmarrje? Po, përderisa pacienti... Asë është kjo pak faza më e vonshme, stadiumi më i vonuar? Ato pacienti janë për hospitalizim. Atëherë është pacienti për hospitalizim. Përderisa ka nevoj për oksigjene dhe ka nevoj për trajtim intenziv mjekësor. Përderisa se numri është shumë i madh i pacientëve dhe kapacitetet mjekësore, jo të ne, po në botë askund, nuk kanë aqë mundësi, nuk ka aqë krevate, shtretar nuk ka në për spitale, që të mund t'i pranoj të gjithë pacientët me të gjitha simptomet. Me simptomet e lehta ose të mesme. Atëherë shkojmë cilët ju deri diku e shfaqëruat të ndalemi te COVID qendra juaj në spitalin klinik të Tetovës, pasi edhe ju jeni një nga mjekët, se nuk jeni vetëm ju apo ju keni plot mjek të cilët janë të... Po ja që kësaj radhe juve ju rahisë të vini në Provita, me këtë edhe promovojmë edhe një kardiolog të ardhshëm apo jo. Faleminderit. Në përgjithësi të gjithë mjekët kanë kontakt ose kujdesen për pacient që janë me smundje virusale, më thonë, këtë kohë pandemije. Tetova ka kriju qendrën e vetë, më thonë, qendrën rajonale, për kujdes pacientve, COVID qendrën që është në Tetovë. Gjithsesi aty udhëhiqet nga infektolog, më thonë, pranimet edhe një pjesë udhëhiqet bëhet nga infektolog, kurse një pjesën tjetër, do më thonë, bëhet nga mjekët tjerë spitalit, për rësuj se në të gjithë botën, në të gjithë qendrat, është një trajtim multidisciplinar, edhe është një trajtim, është një situatë ku është e domosdoshme të kyqen të gjithë personeli mjekësor. Ajo që ka vërehet është se në mënyrë maksimale përpiqemi të shërbejmë pacientët, që është më rëndësi, dhe e dyta se në fakt personeli mjekësor po vetë flijohet për gjithë shka që të jetë në shërbim pacientëve. I keni kushtet, nuk isha kove të fundit për shkak se apo jo edhe ne i kemi të reduktuar, do me thane edhe ditët e punës, po edhe ekipet e kështu me radhë, punonin kushte si pas jush normale, keni në gjendje të jashtë terapine nevojshme, gjitha ato që duhet i ketë, do me thonë, një qendër COVID dhe si qëndron me numrin e pacientëve, shteni apo jo, apo cilat raste i dërgoni këtu në Shkup? Numri pacientëve është variabil. Do thonë, nuk mund të themi janë kaq ose aq, për është se numri pacientëve ndron çdo ditë. Për momentin të tova ka, do me thonë, repartin infektiv edhe dy kate të repartin internistik që janë këthy në COVID qendër për të shërbuj pacientëve. Numri është variabil, ka, do më thonë, pacient të cilët janë në gjendje të rënd ose shumë të rënd, të cilët dërgohen në klinikat e Shkupit, po shumice pacientëve mundohem e t'i trajtojmë atje.
Ajo që është më me rëndësi, domethënë për këto pacient që janë gjendje të rëndë, është ju thash, domethënë situata e saturacionit ose oksigjeni, të cilin e ka spitali i Tiranës, ose ka pas për herë, jo vetëm tash, por edhe terapia tjetër që për momentin jepet në rastet e sëmundjes, është në disponim. Besoj që si pas protokolleve me cilat edhe infektologët këtu në klinikën e Shkupit, edhe ju pacientet e juaj, po edhe në qytetet e tjera, do me thënë, i trajtoni njët. A mund të dim se me qëfar terapie edhe, a më varet se në cilën fazë është pacienti, ose jo gjithë të terapie nëse nuk gaboj, ndikon në mënyrë të njët të gjithë të pacient. Si e bëni ju këtë, si e daloni, ose si i trajtoni këta pacient? Në vijat të trashët të themin, në më thonë, ka pacientët gjithmonë trajtohen me antibiotik, nga njëherë dhe me dy antibiotik, terapi shumë e rëndësishme është oksigjeni, në më thonë, pacientët që janë në gjendje më të randë, gjithmonë janë me oksigjen, janë të varur në oksigjeni, pastaj kortikosteroid, edhe terapi tjetër simptomatike që ndihmon në simptomat e pacientit. Do të kemi të qartë se bota akoma nuk ka terapi specifike për koronavirusin dhe për pacientet me sëmundja apo simptome. Gjithmonë simptomet varen nga pacientin e pacient. Thjesht dikush e kalon më lehtë dhe dikush tjetër e kalon më rëndë. Kjo varet shumë edhe nga komorbiditetet ose sëmundjet e tjera në baravajtëse. Një moment që po diskutohet, është se mosha më e vjetër është më e prekur, kjo edhe për arsye se të këto pacient ka edhe më tepër sëmundit e tjera, si sëmundit kardiovaskulare, sëmundit të mushkrive, pacientet me sëmundit të mushkrive janë më shumë të prekur, dhe du të kenë më shumë kujdes, gjithësësi edhe pacientet me sëmundit kardiovaskulare du të kenë kujdes, pacientet me sëmundje neurologike, me atake isemike ose hemoragjike, që i kanë të i kalu, edhe ato të kujdes, për arsye se të gjithë të pacient janë në grupin potencial me rizik më të lartë. Një grup që ka gjithësi rizik të lartë, të infekcionit edhe të fundit pa dëshiruar, edhe për mjekat, edhe për pacientin gjithësi, janë pacientet me imunitet të suprimuar, me imunitet të ullet, pacientet me faza më të përparuara të sëmundjeve karcinomatoze. Pacientet që kanë, do më thonë, tretime onkologike, që janë në faza veçanërisht aktive, jo në fazat e remisionit, ku është pacienti i qetë, atër mundet edhe të ketë ndonjë shansë për të kaluar më mirë. Po, pacientet që janë në faza aktive, gjithmonë janë në rrezik më të lartë. Po, kove të fundit, kemi edhe të rinjë të cilët po kalojnë fazën e rëndë, pastaj edhe po përfundojnë në mënyrë fatale. Si e shqaroni ju mjekët? Që ka pëndodhë, doktor? Kështu, gjithë kush, si cili prej nesh, është në rrezik. Si cili prej nesh është në rrezik. Nuk mund të themi se dikush është i liruar për rrezikut, ose do të kalonë më letë ose më rëndë. Gjithmonë, nga njëherë, krijohen kushtet të tila që mund të përfundoj me gjendje të rëndë. Zakonisht të të rritë simptomat mund të pacient kemi shumë, do më thëmë pacientet, zakonisht të pacientet të rritë, kalojnë në mënyrë asimptomatike, ose kalojnë me simptomat të leta, të cilet nuk i, nga njëherë dhe vetë pacientet nuk i përshkruajnë, nuk ja përshkruajnë së mundis, po ja përshkruajnë lodhjeve të thjeshtë të ditorë. Edhe një problem tjetër që paraqitet tek njërzit, tek popullsia më gjatë, është se nga njëherë ne i nënvlerësojmë simptomet. Edhe paraqitemi pak me vones në tek mjeku që duhet ta filloj trajtimin. Nga njëherë edhe, do më thonë, duhet gjithmonë të kemi parasysh se sëmundjet tjera janë një rizik faktor që shkakton fund më të rëndë për pacientët. Edhe një pyetje, pse, do me thënë, e dim se Shkupi është tash momentalisht në qendër të vëmendjes se kemi shumë raste, po edhe është edhe qytet më i madh, po është qytet, po edhe të tua disi me numra nuk është dhe nuk qëndron mirë, ku e shikni ju arsyen? Mbajtja e maskës, distanca, apo qëfar? Në më tash, po përsëritet shumë shpesh, po përsëritet edhe në përmedje, edhe ju e keni bërë punën tuj, po e keni bërë punën tuj. Gjithmonë fajet i kemi vetë. Gjithë kush duhet të njësët prej vetë vetës.
Domethënë, përderisa nuk e mban maskën, nuk e mban distancën, nuk duhet të hidhurohesh me njerëzit, por duhet të mbash distancën. Përderisa nuk u ikim grumbullimeve familjare ose më të gjëra, kjo gjendje do të vazhdojë. Thjesht nëse nuk e respektojmë vetveten, nuk kemi bërë kurrë gjë. Momenti më kyç në të gjithë këtë situatë është të mbrohemi. Për arsye se trajtimi pastaj është shumë i vështirë nëse paraqiten simptomat më të rënda. Doktor, shkojmë me COVID-19 dhe efektet përgjithësi për organizëm. Ju that vetë, thonë edhe mjekët, po edhe shumë mjek para se të vini ju në studio, kanë sqaruar se shumica për shembull kalojnë në mënyrë të lehtë, por kemi edhe raste kur për shembull organizmit i duhet një kohë shumë më e gjatë të kthehet në vetvete. Pastaj pësojnë edhe ca organe për cilat unë nuk dua t'i përmendi, jo rastisht ju ftova juve që të dim, domethënë se thjesht çka mund të na pret eventualisht, se jo çdo herë mund secili të kalon lehtë. Po, kështu, domethënë, atë që tham më herët është se koronavirusi është paraqitet si sëmundje e sistemit respirator. Dhe simptoma më e rëndë dhe më e shpesht është pneumonia, domethënë ndezje e mushkërive. Mirë po, në si kalon koha, domethënë paraqiten edhe raste ku COVID-19 sulmon edhe dëmton edhe organet e tjera, veçanërisht sistemin kardiovaskular. Për arsye se virusi shpërndahet në të gjithë organizmin. Gjithsesi, simptomat që i përmendëm më herët, do të thonë lodhja, dhimbje e muskujve, dhimbje e shtrave, janë sistemit muskular edhe koskor, kurse ndryshimin në frymarrje, do të thonë rëndimi i frymarrjes, humbje shijes janë në pjesën e sistemit respirator. Një numër i pacientëve paraqiten me simptomat të sistemit kardiovaskular, në fund të zemrës dhe të enëve të gjakut. Këto simptoma nuk janë as pak të leta, edhe gjithmonë paraqitja e këtyre simptomave është në kushte, zakonisht në kushtet kur duhet pacientit të hospitalizohet. Ajo që mund të ndryshon, domethënë aty ku mund të virusi të sulmon zemrën, ka disa ndahën e disa pjesë normal. Pjesa e parë që ka një, të themi një pacient që ka një prognosi jo të mirë, janë ata kur kemi të bëjmë me miokardit, në fakt ndezje të vetë muskulit e zemrës. Të këto pacient është shumë i vështirë tretimi, po edhe tretimi i ndezjeve të muskulit e zemrës edhe në rastet e tjera është shumë i vështirë, po veçanërisht tash kur është një sëmundje virusale, ku nuk ka një terapi specifike, ndezjet të qeseve të zemrës ose të perikardit janë, kam pas mundësi të lexoj domethënë në raste kur raste të motrës medicinale që ka përfunduar me një perikardit, domethënë ndezje të perikardit. Po për arsye se virusi shkakton ndryshime edhe në gjak, edhe në qarkullimin e gjakut, edhe në enet e gjakut, mendohet se shkakton dëmtim të endotelit ose mbështjellësit të brendshëm të enëve të gjakut dhe formim të trombozave, domethënë të trombeve, të ngjizjeve të gjakut nëpër organizëm, që folëm më herët, i përmendëm më herët paraqitja e dedimereve, rritja e dedimereve dhe CRPS. Formimi i trombeve mund të lënë pasoja shumë të rënda për pacientin. Pika e parë, do të thonë ajo që është edhe e njohur për pacientët, është paraqitja e infarkteve të miokardit ose zënja e enëve të cilët e furnizojnë muskulin e zemrës me gjak, që përfundon me infarkt. Një pjesë e këtyre pacientëve për fat të mirë arrin deri te qendrat për PCI ose qendrat për stentim. Ne kemi fatin që në Tetov kemi një qendër për stentim, që e udhëheq doktor Valon Hasani. Në të cilën kemi pas edhe raste kur kemi trajtuar pacient, kur janë trajtuar pacient me infarkt të miokardit që është paraqit gjatë periudhës së hospitalizimit të pacientit në spitalin tonë. Është për t'u lavdru angazhimi maksimal, edhe mjekëve që janë të angazhum në qendrën e COVID-it, edhe i stafit menaxhues, po edhe i mjekëve që meren me intervenimet kardiake, që një intervenim i tillë është kryer. Është e vështirë për arsye se gjithmonë duhet të kemi parasysh se në ato momente duhet të mbrohet edhe personeli mjekësor. Dhe para përgatitja për një intervenim të tillë, pastaj është më e komplikuar.
Këto, kjo është domethënë një tromboz, një ngjizje e gjakut, një zënje e enëve të gjakut. Mirë po, këto situata mund të ndodhen gjithkund në organizëm. Mund të ndodhen edhe në ekstremitet. Domethënë ekstremitetet në duar dhe në këmbë. Mund të ndodhen në enë më të vogla të gjakut, që nuk do të paraqiste pasoj, nuk do të lënte pasoj, po mund të ndodhen edhe në enë më të mëdha të gjakut, që mund të vijë deri te situata të amputacionit, domethënë të prerjes së ekstremiteteve. Ka më pak raste të dokumentuara të tilla, po ka një numër të rasteve të dokumentuara kur kemi tromboza në pjesën e enëve të gjakut të kokës, që mund të përfundoj me sulm. Domethënë mund të përfundoj me atak ishemik ose atak hemoragjik në kokë. Ose pika në tru, siç e din popullata. Po, gjithsesi mund të lënë pasoja, domethënë lënë pasoja fagjate. Për pasojat e sëmundjes, akoma nuk dihet, për arsye se nuk janë të definuara, për arsye se kjo nuk është vetëm, nuk tash nuk flasim për botrorë, ende kemi teori të ndryshme. Tash nuk flasim për të, domethënë kjo është qëndrim i përditshëm i mjekëve, që pasojat e koronavirusit të mëtutje nuk dihen. Supozohet për të disa pacientë që mund të lënë fibrozë, domethënë të mushkërir, që është një gjendje kur një pacient do të ketë frymarrjet e vështirësuar gjithë jetën e tij. Ose mund të zhvillojnë infarkte, që do të jetë i detyruar pastaj të ketë gjithmonë terapi adekuate. Do ndoshta do kërcem prej temë në temë, por më kujtua kur përmendet pneumoninë. Doktor, pneumonia deri tash nuk është diagnoze e panjohur. Ne për pneumoninë kemi folur shumë, edhe dim shumë, domethënë pneumonia shkaktohet edhe për shkaqe dhe arsye të tjera, duke filluar nga infeksionet e ndryshme, një grip i thjesht mund të shkakton, pastaj edhe ndonjë bakterie kështu me radhë. A u gjet mënyra ose konkretisht si po ndikon, domethënë COVID-19 dhe kjo pneumoninë, çka dallon me pneumoni tjera që për cila deri tani kemi folur shumë herë, domethënë pneumonia ose ndezja mushkërive është një emision apo të themi sëmundje e vjetër, domethënë megjithëse s'ka sëmundje të vjetra dhe të reja, ka pacient. Jo, është vërtet që pneumoninë e kemi dëgjuar, domethënë shumë herë dhe dëgjojmë. Çka po ndodh tani me pneumoninë ose si po di dhe me COVID-19? Mund të ndajmë në bakteriale dhe virusale. Më thonë, thjesht mund të ndajmë, për masa mund të ndajmë, po. Më thonë, kjo është një loj i epidemis, i pneumonis virusale. Edhe pse pneumonit e zakonshme, cilat i kemi trajtuar disa herë në provita si tema, po edhe i kemi dëgjuar, ose kemi njoftur një persona cilat shpesh smuren nga pneumonia. Pse kjo pneumoni e shkaktuar nga COVID-19 disi rënd po trajtohet ose po sjedh komplikime. Gjithmonë ne e dim se trajtimi i pneumonisë ka qenë i vështirë. Por se është një kërkon 3-4 javë minimum, një sëmundje që sulmon një organ vital. Do thonë sulmon mushkënin. Ato që janë të për të theksuar tash, do thonë bisedojmë për një pneumoni virusale dhe bisedojmë për një shkaktar për të cilin nuk ka bota akoma një trajtim specifik. Për pneumonit bakteriale, do më thonë kanë egzistuar antibiotikët, dhe egzistojnë akoma antibiotikët, po ka dhe një moment tjetër që është, që mund të sqarojmë më thjesht për njerëzit, është ajo se nga njëherë në pneumonit virusale vazhdojnë me pneumoni bakteriale. Këtu është, më thonë, një përgjigje e thjesht e pyetjes pse jepen antibiotik në një sëmundje virusale. Një përgjigje e thjesht. Një prej përgjigjeve. Ka edhe 1 milion, më thonë, arsujet e tjera, po kjo një është një prej arsujeve. Jo të gjithë pacientët me pneumoni mbete me fibrosë. Më thonë, jo të gjithë zhvillojnë pas të simptomat të përjetëshme. Po, trajtimi është i rëndë. Pneumonia ka qenë gjithmonë një problem për trajtim. Përse se është një gjendje jo e volitshme dhe jo e lehtë për trajtim. Kjo është ka qenë gjithmonë një. Edhe disi shumë më shpesh për shembull pastaj persona të njëjtë shumë më shpesh mund të smuren apo rastet e pneumonive pastaj lënë një shkallë më të ulët të imunitetit. Edhe ato pacientë nganjëherë janë më tepër të prekur nga sëmundje të tjera, domethënë përsëri flasim për infekcione virusale së bakteria. Si trajtohet, ende, do me thënë,
nuk e kemi qartë, po megjithatë ju po i trajtoni se nga një ran thoni. Trajtimi është i përditshëm. Po, nga një ran po thoni, domethënë jo vetëm ju gjithë se nuk ka ilaç, po nga ana tjetër ja, personat që po shkojnë në spital apo edhe në shtëpimin po sharrohen. Trajtimi çfarë do thoni ju në drejtim si internist? Po trajtimi zakonisht është simptomatik. Simptomat të cilët paraqiten, ato edhe trajtohen. Do thonë, nëse pacienti ka vetëm temperaturë dhe nuk ka simptoma të tjera, atër trajtohet thjesht me paracetamol, do thonë, ose me jo steroid të tjerë, të cilët e ulin temperaturën. Do thonë, po trajtojmë simptomet. Po te pacientët të cilët zhvillojnë simptome më të rënda, atër është obligative, do thonë, të kyçen antibiotik, të kyçen kortikosteroid, të kyçen imunomodulator të tjerë, do thonë, medikamente të cilët do të ndihmojnë në përmirësimin më të shpejt të gjendjes. Mos ta lëm, do të thonë që të na dhe prej kontroll. Kjo është terapia në përgjithësi. Doktor, sa i përket COVID-19 dhe këtyre, do me thënë, informacioneve, do një ta përmbytim këtë e të shkojmë tek tema që ka të bëjë me smundjet më të shpeshta kardiovaskulare dhe trajtimi tyre në këtë kohë pandemie, duke fillu këtu, do me thënë, nga parandalimi, po pse jo edhe ndoshta keni ndonjë sugjerim ose këshidh sa i përket trajtimit. Kemi ca informacione tani që gjithë i dim dhe gjithë disi në një mënyrë apo tjetër po konsumojmë, nuk do përmendi ilaçe apo firma, po thjesht si që është aspirini 100 si parandalim, vitaminat e ndryshme, AID, selene, kështu me radhë. Nga njëra anë, ndoshta është në regull, por nga anë tjetër nuk e di a mund kemi ndo një efekt negativ. Si do i kishit... Për pacientët të cilët kanë smundje kardiovaskulare, që vuajnë paraprakisht nga smundje kardiovaskulare, veçanërisht nga infartet, përse se ato janë një nga smundjet me numër më të madh të pacientëve, jo vetëm të ne, po në gjithë botën, janë një lloj smundjeve moderne të quajmë, kemi shumë pacientë të atill, për ato ajo që preferohet përderisa nuk kanë ndonjë simptom, ose kanë kujdes për vetë vetën dhe kanë kujdes për të tjerë, është të marrin vetëm terapin të cilën e kanë marrë deri tash. Më thonë, terapin e regullt. Grupi tjetër, më thonë, një grup shumë i madh i pacientve, janë pacientët që janë me hipertenzion, ose shtypje të lartë të gjakut. Rekomandimet, vlejnë edhe për ata, të njëjtat. Përkujtoni edhe njëherë sa ishte niveli më i lartë që llogaritet... Ose kufiri i... Për hipertenzioni? Po. Kjo varet nga mosha. Do më thonë, dikun në moshën mesatare, mbi 140 dhe me në logaritët si shtypje lartë. Si shtypje lartë. Në moshët më të shtyre, për arsye të ndryshimeve që ndodhin në enet e gjakut, kjo kufiri rritet, do më thonë, dikun mbi 150 me 95. Po, gjithsesi, do më thonë, shtypje optimale për një person të ri, është 110 me 70. Do më thonë, të themi thjesht që të kemi një numër fix, mos shkërkën huti. 120 me 80 për pacientët të moshës së mesme, 130-90, do më thonë, këtu dikund janë ato variacione. Dhe çdo shtypje mbi 120, a do të thotë se duhet të fillon konsumon ilaçe apo kundër shtypjes? Kështu. Se dhe kjo është një problem në vete? Po, të kuptoj. Shtypje është një parametër variabel. Më thonë, shtypje e gjakut nuk është një parametër që është fix. Edhe gjatë ditës, ne kemi në bas të bioritmit, kemi ndryshim. Gjatë ditës shtypja është më lartë, se gjatë natës kur flejmë. Variacionet në shtypje mund të vinë nga shumë faktor. Për ta përkufizu thjesht, për ta përkufizu një situaci hipertenzion, duhet të kemi vlera të rritura të shtypjes në minimum 3 matje. Gjatë ditës. Përshkruhet. Në 3 ditë, të themi në 3 ditë në vijimë, ose në 3 situata në vijimë, në 3 kontrole të mjeku, po ka edhe një moment interesant, se ka pacientë të cilët kur shkojnë të mjeku, kanë shtypje lartë. Në kushte shtëpiake, kanë shtypje normale. Është e momenti psikologjik edhe i stresit që reagon në rritjen e shtypjes. Edhe në varet me çfarë aparati po masim, doktor? Ndikon kjo apo jo? Shiko, aparatet në përgjithësi ndahen të manometrike dhe elektronike, edhe elektroniket janë të kalibruara, po nuk më varet prej aparatit, sa më varet nga mënyra se si e masim. Më thonë, kemi, nëse dikush ka... Po, nuk të tregoni pozitëm, se jo nuk është të repar në studio, po, se është shumë e rëndësi se si e masim. Zakonisht, shtypja duhet të matet ullur, para se të matim shtypjen,
10 deri 15 minuta do të jemi të qetë, jo të hipim shkallët e katit të dytë në banesë dhe të matim shtypin, se normal sa të shtypin dhe tjetë e lartë. Në më thonë të jetë pacienti ullur, në gjendje normalë, në më thonë si kur të ndrojmë ullur. Atëherë vendoset aparati në krah dhe matë shtypja. Në më thonë kjo është thjesht, nuk ka ndonjë filozofi të veçantë se si duhet të matim shtypjen. Të jemi të ullur, të jemi të qetë dhe të matim shtypjen. Zakonisht është një moment subjektiv që nuk duhet ta shikojmë aparatin për dresa matë shtypjen. Ose mos flasim, apo jo, se dhe ajo ndonë. Ose mos bizodim, po. Dhe mos ta shikojmë aparatin kur e matë shtypjen. Dhe le ta, pëmë punën e vetë tjeshtë. Aspekti psikologik, po, disi rritë e shtypja. Rego, doktor, unë po ju ndërprej kërkojnë ndjesë shumë shpejt, ndoshta kur edhe mësë miri po e shpjegoni, ose po e filloni shpjegimin, por me gjitha, dhe me thanë edhe që në fillim të emisioni thamë se do mundohem që të trajtojmë ju vetëm temën COVID-19, por të shofim përveç trajtimit se si këta pacienti trajtoni, dhe me thanë edhe cilat janë pasojat eventuale, të cilat akoma edhe mirë nuk i din, dhe me thanë edhe ekspertët e fushave të ndryshme. Trajtimi pacientive, dhe me thanë, me smundje kardiovaskulare, këtu nuk hynë vetëm smundje të zemrës, po edhe trombozat e ndryshme, eneve gjakut, e kështu me radha. Krejt që ka mendoni ju se është me rëndësi të dim këtë drejtim, se tham edhe fat, se jo gjithë shka është COVID-19, po tani ja që e kemi fatin tashmë 8 muaj të plota jemi duke luftuar për këtë, a do të thotë kjo se nuk i keni haruar edhe këta pacient, si funksionojnë këta pacient, e marin apo jo terapine nevojshme, a ja keni lëmë gjithë shka dhe me thanë mjekut am, apo me gjithat njësi, ka dhe një pacienteve që ka nevoj. Një qëndrim të përgjithshëm. Se ju e dini që edhe klinikat në Shkup janë të stërngarkuara dhe është problem në vete, qoftë në klinikën e kardiologjisë, po edhe gjitha klinikat tjera është, diçka asgjë nuk është normale, dhe me tënë. Po tonë, rastet urgjente nuk kthehen, po me gjithat ne kemi shumë. Të gjithë e pranojmë se është një gjendje jashtëzakonshme. Të gjithë në një farë mënyre duhet të mësohemi të funksionojmë kështu si do të funksionojmë, për është se nuk ka një mënyrë tjetër, për është se nuk dim akoma për një mënyrë tjetër. Pacientët, gjithmonë, një pacient, një person, jo pacient, jo i sëmur, po një person, gjithmonë mund të ketë dy sëmundje, dhe ka të drejt të ketë dy sëmundje. Po edhe më tepër, po. Edhe më herët kemi pas pacient, që kam pas dy sëmundje, edhe më tepër se dy sëmundje. Ne gjithmonë kemi pas pacient që kam pas edhe sëmundje të mëshkërive, shumë bronhite kronike, po edhe sëmundje kardiovaskulare, po edhe pneumonite në ndryshme, po edhe sëmundje onkologike. Më thonë, jo gjithë qka i përshkruhet sëmundjes virusale, COVID-19. Për flasë për klinikën tonë, më thonë për vendin ku punëm, po edhe në klinikat e Shkupit, mendoj se asë një pacient që ka pas nevoj të shërbejët nuk është këthy. Ka një moment tjetër që pacientët, me të drejt, kanë frikë, për arsye të pandemis, kanë frikë të drejtohen spitaleve. Nga frika e rezikut se atje mund të vinë në kontakt me të sëmurë të tjerë, thjesht, përderisa shkojmë në spitale, se përderisa jemi duke pritur spitale, në normal që mund të kemi të sëmurë të tjerë. Po kjo nuk duhet të t'i pengoj pacientët, ose të shkaktoj huti, që në një moment të kemi përkeqësim të simptomave të sëmundjeve të tjera. Për arsye se ne virusin nuk e marim vetëm për spitaleve. Në thëmë, virusin mund të marim gjithë kund tjetër ku mund të vim kontakt me njerës të tjerë. Edhe pse e kuptoj që njerëzit kanë trem dhe kanë fobi, për arsye se pacientet e sëmundjeve. Nuk vetëm të njerëzit, doktor, se mos haroni se dhe vetë organet kompetente, duke fillu nga ministri e më poshtë, kanë apeluar që për çdo gjë mos shkohet në klinikë. Jo, definitivisht, më thonë, jo për se cilën situatë duhet të vizitojnë. Atër në sharoni, atër, kur duhet vizitojnë në hospitalet? Vetë pacientet që kanë sëmundje kronike, ti përmbahen terapisë, për deri sa vinë deri të përkeqësimi, është e domosdoshme të paraqitesh mjeku. Po, në më herët, mund të them për fat të keqë, kemi pasur edhe një keqëpërdorim të sistemit shëndetësor nga vizita, e më thonë, të panevojshme, ose nga vizita në nivele, thjesht, nga trimi niveleve shëndetësore. Përësysh se nuk mund ne të presim nga klinika e shembul në klinikat në Shkup të trajtojnë të gjithë pacientët e Maqedonisë. Ose një klinik e një qytetit e trajton të gjithë pacientët e qytetit me të gjitha smundit e mundshme.
Për atë arsye është ndarë sistemi shëndetësor në primar, sekundar dhe terciar. Jo për fajtë mjekve, po nga njerë kryohen huti që pacientët paraqiten me simptomat të thjeshta, simptomat të leta, ose problemet të leta shëndetësore të cilët mund të zgjidhen shumë thjesht tek mjeku primar, ose tek mjeku sekundar, situatët që mund të zgjidhen tek mjeku sekundar, për ato nuk ka nevojë të paraqiten në nivelin terciar. Për arsye se shkakton një mbingarkesë, një harxhim të resurseve. Apo e keni këtë problem apo jo? Tash, ju thash, do të thash, kemi problemin tjetër të mbingarkesës me pacientët që janë me COVID, po. Sa pacienti dini momentalisht keni apo jo? Ju thash shifrat të ndryshojnë, por momentin nuk kam numër konkret, por keni vend mjaftueshëm nëse eventualisht si do e zgjidhni, këtë se jo vetëm Tetova apo gjitha qytetet për rreth mund të stacionohen nëse nuk gaboj aty apo jo? Jo, krijohen qendra rajonale. Krijohen, mendoj se do të krijohen qendra rajonale, më thonë secili qytet do të ketë qendrën e vet të COVID-it për pacientët aty rajoni. Normal që pacientët që janë matronë, një pjesë e tyre do të dërgohen edhe në klinikën infektive. Po për ato, më thonë, vendosin stafi menaxheriali do të thonë nga dhe ministria kjo, definitivisht. Do të thonë nga kjo që thatë pakës më parë, persona që kanë probleme ose u përketësohet gjendja është më mirë të vizitojnë spitalin, apo? Ashtu thatë. Pacientët të cilët janë COVID pozitiv, do duhet gjithmonë të konsultojnë mjekun e vetë dhe mjeku i vetë në rast se përfitësojnë simptomet, do t'i udhëzon definitivisht në për qendrat spitalore. Pacientët tjerë me smundje kronike, nuk e përfshi këto me pacientët ato kardiovaskulare, smundje... po ju jeni edhe internista, po ju edhe po, gjitha smundje në spitalit tjera, të tovës, më thënë, ka edhe pjesën e repartit internistik, që gjithmonë ka funksionu, edhe do të funksionoj shërbim të gjithë pacientëve, të themi të tjerë, në fakt në të gjithë pacientëve, për është se kemi në raste, kur pacientët që paraqiten në spital, më vonë diagnosifikohen si COVID pozitiv. Për arsye se nga një herë dhe simptomet mbimbulohen njëra me tjetërën. Më thonë mund të kemi një pacient që është me sëmundje të veshkëve, po që ka përkeqësim të sëmundjes momentale për arsye të COVID-it. Dhe ai pacient nuk do të largohet definitivisht nga spitali nëse është COVID pozitiv. Më thonë do të vazhdoj trajtimi, edhe në çdo situatë. Doktor, shumë rënd, besoj se njëta ndodhe dhe të kjo se edhe ju funksiononi me protokolle si që funksionojnë edhe spitalet e qyteteve të tjera, po përfshirë këtu edhe spitalet tona këtu në Shkup. Shumë pacientë të cilët e lëndo një familjar në spitale, shumë rallë po marrin informacione për gjendjen e tyre dhe shpesherë përgjigja më e lehtë dhe më e shpesht është në gjendje stabile. Çka mendoni ju në këtë drejtim? Kështu tash, unë nuk jam kompetent të flas për klinikat e tjera. Në rregull, unë po ju marr shembull se po flasim për masën e klinikës të Tetovës për shkak të tash, se siguri që jeni në spitalin ton, mendoj se të gjithë ata që kanë të afërmin e tyre të hospitalizuar marrin informacion të nevojshëm jo vetëm nëpërmjet telefonit, po ka mundësi të kontaktojnë, ne jemi në qendër me vogël, po në më thonë ka mundësi të kontaktohet edhe mjeku kujdestar, në çdo kohë, edhe të kontaktohet edhe mjeku që udhëheq pacientin. Kjo ka ndodhë gjithmonë, edhe po ndodhë edhe tani. Mendoj se tek ne nuk është ai problem. Nga njëherë, edhe interesimi tepërt shkakton lodhjet e personelit dhe shkakton penges. Më thonë, gjithmonë, kur dikush duhet juve t'ju përgjigjet në telefon dhe t'ju jep sqarime, Dikush tjetër po vuan për ndihmën e atij personi që duhet të jep ndihmën pacientit që është i hospitalizuar dhe jo të merret me gjatë trajtimit të pacientëve jeni në veshje normale vetëm me maskë apo edhe ju jeni në ato skafander të cilat vetëm gjatë 4 orëve apo jo i ndroni pas 4 orëve po si funksiononi? Kështu. Se mjekët nuk po më rekomandojmë të hymë dhe të shkojmë të ju vizitojmë aty për shkaqe sigurie. Nuk është një vend i sigurt për vizit, definitivisht. Ne po mundohemi të respektojmë të gjitha masat për të mbrojt spalje vetë vetën, po edhe pacientët të tjerë, përse se ne nuk vim në kontakt vetëm me pacientët që janë me COVID, po vim në kontakt edhe me pacientët të tjerë, që i quajmë suspekt ose të dyshimt për COVID, po që mund mos të jenë COVID, po që janë me sëmundje të tjera. Veçarisht me sëmundjet kardiovaskulare. Më thonë, keni raste mjekët që preken? Po, ka shumë raste, po ka raste ku preken, është i prekur personeli mjekësor. Nga një herë nuk do të thotë që personeli mjekësor është i infektuar për pacientëve, po mund të edhe burimi infekcionit të jetë dikun tjetër, më thonë, mund të jetë një antar tjetër i familjes që e bartë sëmundjen.
Dhe për atë arsye të gjithë përpiqen, të gjithë mjekët, të gjithë personeli mjekësor, përfshirë edhe, më thonë, këtu në asnjë moment nuk duhet të nënvlerësojmë punën jo vetëm të mjekëve, po edhe të motrave medicinale, edhe të teknikëve dhe personelit tjetër mjekësor, që po japin, në fakt, po sakrifikojnë shëndetin e tyre, po sakrifikojnë vetveten e tyre në shërbim të tjerëve. Kështu që gjithmonë mundohemi të mbrojmë vetveten, në këtë mënyrë duke mbrojtur vetveten, i mbrojmë edhe të tjerët. Kjo vlen, kjo duhet të vlej edhe për të gjithë njerëzit. Duke mbrojtur ne vetvetet, ne mbrojmë të tjerët. Shpëtojmë jetën tonë, shpëtojmë jetën edhe të tjerëve, por ashtu se ne jemi të gjithë, ne jemi njerëz që vim në kontakt, do të thonë jemi njerëz familjar, që vim në kontakt me persona të tjerë, jemi njerëz aktiv në punë, kështu që duke mbrojtur vetveten, në fakt mbrojmë shumë njerëz të tjerë. Mbrojmë familjen, mbrojmë kolegët, mbrojmë shokët, mbrojmë miqët. Kjo është. Në rregull. Shkojmë me testet. E di se keni edhe qendrën e institutit apo jo të shëndetit publik, po megjithatë thash edhe ky emision realizohet një herë një javë dhe varësisht prej gjendjes ashtu edhe po i gjurmoj temat, po i prezantoj temat. Ndoshta në një të ardhme do kemi edhe përfaqësues, domethënë të institutit shëndet publik në Tetovë. Si qëndroni me testet? Keni ju probleme apo jo, si disa nga qytetet e tjera, po edhe në Shkup, sepse kërkesat janë mjaft të larta, doktore, e teste nga një radhë thonë se ka, po nga nga tjetër termine nuk ka, e kështu me radhë është një... Kështu, ne tash do të kuptojmë një moment, se të gjitha institucionet, veçanërisht shëndetësore, janë të mbingarkuara, ndoshta kjo është bërë monotone, këtë kemi dëgju disa herë, po kjo është e vërtet. Por se ne që jemi branda sistemit, e dim se si funksionon. Realizimi i testit, brisit, strishave, nuk e ndryshon prognozën e sëmundjes. Ne mund të dim se jemi pozitiv, ose mund të dalim edhe negativ, po ajo që është më rëndësi, do të dim të gjithë se janë simptomat, jo testi. Më thonë, testi është indikatori sëmundjes, po testi pozitiv, nuk do të thotë më tepër në aspektin e trajtimit pacientit. Por derisa kemi simptome, ato që duhet ta bëjmë në fillim, duhet t'ja bëjmë vetvetes, ajo që duhet izolohemi. Do të thonë se ne kemi shumë pacient, shumë raste, kemi raste, do të thonë që janë edhe të dokumentuara, që kanë simptome, po që testet janë, do të thonë testi i PCR-it është negativ. Testet ten tjetër janë teste serologjike, ku do të thonë mund të vërehen antitrupët që kryohen ndaj virusit. Mendoj se teste gjithmonë do të ketë mjaftushëm, edhe pse për punën e testeve vendosin instanta të tjera. Rregull, ne po bisedojmë mendimin e juaj, apo jo se me gjithatë, edhe ju po duhet t'i trajtoni pastaj ata pacientë që janë me COVID-19. Po, tek ne zakonisht të pacientët që janë të hospitalizum veçmonë me simptome, nuk është... Testi mund të ne jep një drejtim, po paraqitja testit pozitiv nuk është kriterium për ta hospitalizuar dikon. Ajo që është kriterium kryesor janë simptomat e pacientit. Por megjithatë dikon, doktor, ju lutem, dikon që ju pastaj bas testit edhe drejtimin, apo ta trajtoni, se nuk mundeni nëse... Po, jo, e kisha qëllimin se edhe po nuk u bë testi ditën e parë ose ditën e dytë, nuk ndryshon shumë. Testi gjithsesi duhet të bëhet, dhe do të bëhet. Për pacientët që janë në spital të shtruar, gjithsesi sa bëhet testi për të gjithë pacientët. Kështu që ne vedim se cili pacient është pozitiv ose negativ. Flasim për, domethënë, për masën e përditshme, ku bërja e testit sot ose nesër, nëse presim një ditë ose dy ditë, nuk do të ndryshon shumë situatën e përditshme. Domethënë, realizimi i testit nuk e ndryshon rrjedhën e smundjes. Kjo është mendimi, po thash. Gjithsesi kanë edhe pacientë që vendosin të bëjnë testet privat. Që të ndihen, do shta ndihen ashtu më të sigur. Po, ndihen më të sigur. Edhe pse nëse sot mund dalim negativ, nesër pas nesër zdo të se nuk mund të smuremi. Po, nëse del negativ, sot nuk thot se, më thonë, ti mund t'jesh sot mirë, po nesër t'jesh në kontakt me dikën që është pozitiv, dhe sot ta kesh testin negativ, edhe prej nesër t'fillon periuda e inkubacioni 7, 10, 20, 21. Talem edhe që dëgjojmë juve minutat e fundit i kemi, qëfar është ajo që do këshi dashur të këshiloni? Tani kemi ajt të ndotur. Virusin e koronës gjithanët, virusin e gripit gjithashtu. Këshilat, sugjerimet e juaja në adres të parandalimit
qoftë nga COVID-19 apo viruset e tjera për persona që janë me smundje kronike, tani kësaj realit dhe them po, që përfshin internoja, po, apo jo, po, përfshin po, këtu edhe po. Ato, se nuk është vetëm një smundjet kardiovaskulare, nuk janë vetëm smundje po, kronike, po kemi edhe shumë smundje tjera. Gjithmonë duhet të bëjmë kujdes, po nuk duhet të bëjmë panik. Pacientët të cilët kanë smundje të zemrës, smundje të mushkërive, smundje të organeve të tjera, gjithsesi nuk janë për neglizhencë dhe pacientët që kanë smundje të veshkëve, edhe ajo është një komorbiditet që nuk ka prognoz të mirë, njëjtë si smundjet e tjera, po edhe pacientët me smundje të traktit intestinal, pacientët me imunitet të dobësuar. Ajo çfarë duhet të gjithë të bëjmë, është të kemi kujdes. Të pranojmë terapinë që është e rregullt, e përshkruar më herët, të realizojmë kontrolet, po gjithsesi kur të shkojmë te mjeku përsëri të kemi kujdes. Të kemi shumë kujdes kur vim në kontakt me njerëz të tjerë, veçanërisht të mbajmë distancën dhe të mbajmë maskat. Është vërtetuar se mënyra më e mirë e mbrojtjes ndaj virusit është mbajtja e maskës dhe mbajtja e distancës. Përdorimi i preparateve, dhe më thonë që porotullohen, se mund të përdoren si parandalim, nuk është i dokumentuar, mund të ketë efekt pozitiv, po dhe nuk mund të ketë efekt negativ. Dhe më thonë kështu që ajo është e lënë në dorën e pacientëve. Dështë ta një qëtësip psikike mund të ketë? Përdorimi i vitaminoterapiave, si, dhe më thonë gjithsesi nuk do të dëmton të askant, ajo është edhe, ka edhe efektin, më thonë, një numër, një moment që është i dokumentuar, është edhe efekti i placebos, në fakt, ajo është efekti psikologjik i përdorimit terapis, që e qetson pacientin. Është edhe për të theksuar, se në këtë periudhë ka edhe shumë shqetësime psikologjike, edhe psikiatrat kanë qenë mjaft të angazhuar, për arsye normal të shqetësimit pacientëve. Shumë kush e ka humbë edhe personin më të dashur në jetë, po. Të humbjeve të pacientëve të afërt, të frigës mos të kemi ndonjë humbje tjetër në familje ose mos të kemi humbjen e dikujt, edhe momenti psikologjik edhe psikiatrik është shumë e rëndësishme. Kështu që mënyra më e mirë dhe rekomandimi kryesor, si të gjitha rekomandimet, do të thonë asgjë nuk ndryshon për një ditë ose për dy ditë, të ruajmë qetësinë, të mos të bëjmë panik. Po, edhe të kemi shumë kujdes. Të mbajmë maskën, të mbajmë distancën dhe të largohemi tubimeve ku ka shumë njerëz. Kjo është definitive. Për arsye se ka shumë raste, shumë pacient, ka, më thonë, krijohen grupe të pacientëve nga tubimet familjare, nga tubime shoqërore, që në një mënyrë ose një tjetër mund të anulohen. Thonë, asë gjenë nuk është më rëndësishme se shëndetja, ashtu si që përdorni edhe ju shpesh në që i keni moton e emisionit tuaj edhe po, programeve tuaj, po. Që shëndetja është primar. Gjithë shka mund të kesh, po pa shëndet, nuk të vlenë asë gjenë. Kështu që këto janë rekomandimet që japin të gjithë edhe që të gjithë ne duhet t'i zbotojmë. Doktor, sinqerisht ju falemndroj që ndatë ko erdhët sonë të këto në të emision të sontëm të drejt për drejt, na i dhatë këto informacione dhe besoj se ju vetëm ju për gjithë kolegët tjerë të juaj, qoftë nga Spitali Klinikit e Tovës apo Spitalet e tjera, do jenë këto pjesë këti emisioni, që bashkërisht i trajtojmë këto temat, na i pni këshida informacione dhe gjithë shka shka mendoni se mund të ndikoj pozitivisht në parandalimin e përhapjes, apo thënë më saktë, nëse duhet më veç të trajtojmë, dhe me thënë, ashtu si që edhe rekomandojnë mjekët dhe disi që sa më lehtë të kalojmë gjithë këtë gjendje. Uroj që t'jeni shëndosh ju gjithë mjekët, kolegët e juaj, nga se me të vërtet edhe pa juve edhe ne nuk do kishim do një shëndet të mirëfit dhe pak të këshila e sugjerimit. Falënderit për ftesën, falënderit për kontributin që jepni edhe si televizion edhe ju personalisht. Falënderit. Për shëndetin e njerëzve. Gjithsesi ne jemi tash të mbingarkuar, të gjithë mjekët, po edhe të gjithë njerëzit janë në një farë mënyrë të ngarkuar, mendoj se të gjithë kolegët tanë e kanë moto primare, ndihmën e pacientëve, ndihmën e njerëzve, dhe edhe kjo është një nga mënyra se si mund t'i drejt informojmë, në një kohë ku ka shumë informim të keqë, në një kohë t'i drejt informojmë pacientët, në mënyrë që të zvoglëm rizikun dhe shëndetit. Falënderit shumë për ftesën, ishte kemi si jemi.
Kaq pra shikues të nderuar, me ne bashkë ishte doktor Halit Sejfuli, internist kardiolog nga Spitali Klinik i Tetovës, i cili gjithashtu si kolegët e tij, edhe ai trajton edhe pacientët me COVID-19. Unë ju përshëndes, por gjithashtu edhe ju informoj se të hënën e ardhshme, nëse gjithçka shkon në rregull, do të keni mundësi të ndiqni bisedën ose provitën me përfaqësues të shoqatave të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë, e cila si vjet shënon 25 vjetori, nëse nuk gabohem, të themelimit të saj, por në kushte të jashtëzakonshme. Se si do rjetë këtë takim në këtë fundjavë, ne do të mësojmë të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.